performed on time most of the LTO order that were recommended. From last year, attention to management and jeni gati për të jetuar? Mbaje numrin Eja në Eagle dhe përfito çdo muaj 100 minuta dhe 100 SMS falas kundrejt të gjithë operatorëve kombëtar. Gjithashtu ato që shpenzon e merr bonus muajin tjetër. Eagle Mobile. Mbaje numrin. Shtoj ngjyrat.